Maqedonia për zgjedhjet e reja lokale do të votojë me 15 tetor. Kryetari i Kuvendit Tala Xhaferi sak në mesditën nënshkroi vendimin për shpalljen e zgjedhjeve për kryetar të ri dhe këshilltarët komunal për 80 komuna në Maqedoni. Sipas dispozitave ligjore, zgjedhjet lokale do të mbahen më 15 tetor e diell vitit 2017. Akt vendimi për shpalljen e zgjedhjeve do të dërgohet te organi për zbatimin e zgjedhjeve, Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve Republikës së Maqedonisë. Apeloj të të gjithë pjesëmarrësit në procesin zgjedhor, në periudhën para ditës së zgjedhjeve dhe në vetë ditën e zgjedhjeve, të sillen në përputhje me kushtetutën dhe dispozitat ligjore, ndërsa institucionet kompetente të sigurojnë që i gjithë procesi zgjedhor dhe vetë dita e zgjedhjeve të rrjedh në atmosferë të qetë, korrekte dhe demokratike, ashtu siç meritojnë qytetarët e nderuar të Republikës së Maqedonisë. Koordinatori i grupit të LSDM-s në kuvend, Tomislav Tuntev, deklaroi se partia e tij është e përgatitur për pjesëmarrje në zgjedhje lokale. Со победата на СДСМ на предстојните локални избори, me fitoren e LSDM-s në zgjedhjet e tanishme lokale, fillimi i procesit të reformave do të vazhdojë edhe në nivelin lokal. Pas ndryshimit të qeverisës lokale do të ndërpritet në tërësi partizimi dhe robërimi i institucioneve në nivele komunash, që për momentin në numër të madh janë të robëruara dhe të partizuara nga ana e VMRO dhe PMNE-s. Shpresë për fitoren në zgjedhjet të cilat do të mbahen në 15 tetor shprehet edhe VMRO dhe PMNE, e cila pret që të fitojë numrin më të madh të kryetarëve të komunave dhe këshilltarëve. VMRO-DPMNE dhe Koalicioni për Maqedoni të Përbashkët është e gatshme për zgjedhjet lokale, ku presim që me programin tonë dhe ofertën kuadrovike të fitojmë numrin më të madh të votave në këto zgjedhje, numrin më të madh të këshilltarëve në krahasim me parti të tjera politike dhe numër më të madh të kryetarëve të komunave në krahasim me koalicione të tjera politike. Për kraje për shpalljen e zgjedhjeve lokale arrit edhe nga Lëvizja Besa, prej ku thonë se janë të përgatitur të marrin pjesë në zgjedhjet lokale, por kërkojnë që të kenë anëtar të tyre në komisionin zgjedhor. Se nga tre antarët e Komisionit Shtetëror Zgjedhor, që i takojnë partive opozitare, që janë domethënë në Kuvendin Republikan, dy i takojnë partisë më të madhe opozitare, që në këtë rast është VMRO-DPMNE, dhe një antari i takon partisë së dytë më të madhe opozitare, që në rastin konkret është Lëvizja Besa. Mandatet e kryetarëve të komunave dhe këshilltarëve u zgjatën nga ana e deputetëve në seancën e katërt, e cila u mbajt më 1 qershor. Atëherë u votuan edhe ndryshimet në kodin zgjedhor, me të cilin u ndryshua terminin për mbajtjen e zgjedhjeve lokale nga gjysma e parë e muajit maj në gjysmën e parë të muajit tetor.